Do të flasim për Ukrainën, pak ditë më parë u premtua një vjetor i agresionit rus në Ukrainë, por kjo nuk ishte rastësi pasi 9 vjet më parë sërish Rusia sulmoi Ukrainën dhe pushtoi Krimen, një shkelje e qartë e ligjit ndërkombëtar dhe e sovranitetit dhe integritetit territorial të Ukrainës. Shtetet e Bashkuara mirëpresin përpjekjet e platformës së Krimes së Ukrainës për të përqendruar vëmendjen globale në okupimin e vazhdueshëm të Rusisë. Shtetet e Bashkuara nuk e njohin dhe kurrë nuk do ta njohin aneksimin e supozuar të gadishullit nga Rusia. Krimea është Ukrainë. Ishte ky reagimi i Departamentit të Shtetit teksa u mbushën 9 vjet që kur Rusia pushtoi Krimen. Ndërsa 24 shkurt u mbushën 1 vit që kur Moska ka nisur sulmin e saj ndaj Ukrainës. Për të folur më shumë për situatën në Ukrainë, pritshmëritë që ka ky vend dhe sa kohë do të vazhdojë të rezistojë, me mua në studio është ambasadori i Ukrainës në Shqipëri Volodymyr Shukrov. Zotë ambasador, mirë se erdhët. Gjakuj, shërë, gjakuj. Ju falenderoj shumë. Si është Ukraina sot pas një viti agresionit të fort, duhet të në? Ukraina stala bilsh sinoju. Pa dyshim, Ukraina është bërë më e fort, më humane, më organizuar. Askush në Ukrainë nuk besonte në mundësinë e vetë e agresionit të Rusisë. Por për njëherë pasi filloi lufta, populli i Ukrainës dhe forcat armatosore të Ukrainës u bashkuan përreth presidentit të tyre të gatshëm për të mbrojtur ardhmën e tyre, për të mbrojtur të ardhmën deri në fund. Mund të them se Ukraina sigurisht është bërë më e fortë. Në çështje që mund të përmendim disa shembujt, mund të kujtojmë periudën mars-prill të vitit e kaluar, edhe të kujtojmë operacionat të sukseshme të Ukrainësve për mbrojtjen e Kijevit, i Sumi, i Kharkiv. Këtu kam dëshirë të kujtoj edhe përmend gjithashtu edhe shkatrimin e një se flotës ruse të drejtë të zi kryqëzore në Moska, çlirimin e ishullit të gjarprinjve. Gjithashtu kam shumë dëshirë të nënvizoj punën e palollur të forcave anti-aerore ukrainase të cilat porizojnë për ditë, po mbrojnë popullin tonë, porizojnë shumicën e raketeve dhe dronave të armikut për ditë, si dhe duhet të kujtojmë konfrontimin e sukseshëm të trupave të agresorit rusë të mos avancojnë në Ukrainë. Sigurisht, Ukraina është bërë më e fortë. Zotja ambasador, kur nisi agresioni, shumë kush mendonte se për 3 ditë Kijevi, Ukraina do të binte. Nuk e njihnin forcën e vërtet të Ukrainës, forcën ushtarake të Ukrainës. Çfar ishte ai sekret që e bëri Ukrainën kaq të fortë edhe pas një viti duket se tashmë edhe Rusia është përqendruar në një territor të vogël të saj? Те, що російська сторона називала трохи лицемірну спеціальну військову операцію, перетворилася у справжню війну. Не мені репокрите, все ж таки операцію спеціальну на фронті фунді, то ж був не люфте вертете, на ній чого поплясим все про Україну, і ціля попереєтон, не люфте вертете. Отримують належний опір. E kuptojmë që rezistenca nga forcët armatosore të Ukrainës janë shumë të forta sot. Forcët armatosore të Ukrainës jo vetëm janë të forcuar, por në kundërshtim me palën ruse, ushtria ruse nuk po kupton për çfarë po lufton, ndryshe nga ushtria ukrainase e cila sot po mbron familjen e tyre, po mbron shtëpit, po mbron popullin, po mbron edhe. Ky është aspekti edhe element që kryeson pse ushtria ukrainase po lufton në këtë mënyrë. Nga ana tjetër, jemi shumë mirënjohës edhe partnerëve tanë ndërkombëtar, të cilët sot po na ndihmojnë duke na ofruar edhe armatime, edhe pajisje, edhe pajisje të tjera ushtarake. Po çfarë ka më shumë nevojë Ukraina sot? Звичайно, Україна сьогодні потребує продовження підтримки Україна ка невоїн на мбештеті неваждушме те партнера тан дуркомтар, ні мбештеті ціла фальзотет сот екзистон. Сот Україна ка шум невоїн на арми, танків, në tankë. Leopardët të para kanë filluar të vinë sot në Ukrajinë.
далекобійних гармат і снарядів. Літаків винищувачів про авіона люфтаракі. Україна потребує елементів протиповітряної оборони. Ka shumë nevojë për pajisjet e antiraketore. Po flasim këtu për Patriot, i cili mbroj qiellin e Ukrainës. Duke patur parasysh se një pjesë e infrastrukturës civile është shumë e shkatruar, sigurisht sot Ukraina mbetet потужні трансформатори, потужні генератори. Невольшими про Україну, паїсі енергетіки, кроюсіш трансформатори та генератор та фучішим. Тобто такі в цілому потреби, і звичайно, Україна потребує невольт кросорити України, бити джіса про Україну, не що невольшими то мбілит саме парта профундої люфте. Сі прийдуть візита на президентит американ на Кєв. Іште сюрприз про ю? Так, це було повним сюрпризом. Сигурісь, ка че не сюрприз për me, sepse para prakisht të shtvollur për një mundësi e tillë, por nuk e priste njëri që kjo të ndodhi. Vizita ka ndodhur në mënyrë të shkëlqyer. Це відчувалося на рівні офіційної влади, чи ж ndjer qoftë edhe në nivelin zyrtar, por edhe në nivelin e popullit, edhe në nivelin qoftë edhe fëmijë të cilën kanë shprehur mirënjohjen për mbështetjen. U përfol gjatë vizitës për sëri mundësit e mbështetjes nga në Amerikës, u përfol për një mundësi financiare, këtu po flasim për 500 milion, në folur për disa qështjet të tjera për forcimit të mbrojtjes ushtarake të Ukrajinës, por mesajë kryesor ka qenë që ky është partneri ynë kryesor e cilë do të mbetet me ne, pra që sa do të kete nevojshme për Ukrajinën. Një plak tjetër e luftës është padyshime dhe largimi i miliona Ukrajinësve nga vëndi. Sa është numri tyre që janë në Shqipëri, ku po jetojnë ata, janë integruar, si po ndjehen në Shqipëri? Я хочу сказати, що взагалі оцей елемент міграції з України... Сигурісь, що елементи міграціони нга Україна шуме фучішим. Сепсе мбі 7,5 мільйон ішін дотюруар та ляргоєшін нга Україна. За оцінками... Нічого се флясім про шифрат... Біженців... І зюрове та міграціони... Майбаті офісу біженців... Ця міграційна криза є найпотужнішою на теренах Європи після Другої світової війни. Звичайно, більшість українців знаходиться в країнах, які... Шуміця українців сот që ndrojnë ndodhen në vëndet që janë fëqin me Ukrajinën, këtu përmendim Polonin, Čekin, Bulgarin, Moldavi, edhe vëndet të tjera për rrëth. Që se flasim për Shqipëri, në bazë të statistikëve të dhe në vëzërtarë të policisë shqiptare, kufirin kanë kaluar 2500 Ukrajinës, por shumica nga këto Ukrajinës kanë të afërmi të tyre në Shqipëri ose pronë. Në që se flasim për Ukrajinësit që erdhën në Shqipëri për të shpëtuar luftës dhe që u drejtuar në ambasadës Ukrajinës për ndim, atëre si pas të dhenëve, në që se flasim për ditëm e sotme, janë 423 Ukrajinës, 305 nga këto janë të rritur, 138 janë fëmi. Të gjitha ta që janë bërthiri ambasades, u drejtu në ambasades për dip, e kanë marë ndimën nga ambasada. Ukrajinës i që jetojnë në Shqipëri, jetojnë në qytetet të ndryshme, Tirana, Durrës, Flora, Saranda, kryesisht, këto janë qytete ku jetojnë sot Ukrajinës. Kanë disa elemente lehtësimin që se mund të themi në këtë mënyrë, sepse ukrainësit kanë aksesin të kujdesi mjekësor falës për raste emergjente. Ekziston që të shtu dhe bashkëpunimi, ekziston një mekanizme thjeshtuar për regjistrimin në institucionet arsimore në kopshte në shkollë. Звичайно, українці Албанії беруть участь в українцях на Шчепрі марин п'єсе на неєтен шочерору на івенте то організура нга амбасада нга амбасада до донце на івент енде ну кан до ні шочері цивілі і мерфіл Україна са пандо ні башкім зюртаре організар покьо ну кашсана пенгон për të komunikuar dhe për të vazhduar jetën në një lloj mënyrë ashtu siç duhet të vazhdojë. Themi pak çfarë po ndodh në Ukrainë. I trembeni një tjetër agresioni në shkallë të gjerë masiv që mund të përfshijë gjithë Ukrainën nga ana e Rusisë apo e shikoni më të dobët sot për një ndërmarrje të tillë?
Ви знаєте, зараз фіксується, вже тривалий час фіксується скупчення техніки і російських військ. Кохте джат реєстрован пікаріш на лінді України з грумбулими і паїсів у штараки, хто пофлясим по району та Донецьку та Луганську. А тю поваждоєн люфтімет мотернде, еде сігуліш паля русе. А тю поприпічити ляргоштрін України се порождічка чи ну карім тобі. Ну чо все не пофлясим по фрікам. Që Rusia mund të pushtonte gjithë Ukrainën, mendoj që nuk është diçka që duhet flasim aktualisht, sepse nuk ka në mënyrë objektiv Rusia sot gjendje të pushtojë të gjithë territorin e Ukrainës. I trëndeni i përdorimit të armëve bërthamore, shumë herë ka shqetësime që vinë, që Putin është gati të bëjë gjithçka. Ви знаєте, про це дійсно багато вертець, пишуть. Кьо чеште подискутують, що до Москви фундит, ка шум публікими на лідіме кетне медіа, ви сигуріш, ну чо все не пофляєсім пер джендіан психологіке, та лідершіпі та рус, ну что дже мутрієт і прічме, ну что хап, чо все та юлогік, ну чо все фляєсім пер та дзена об'єктиве, застосування ядерної зброї навряд чи можливо. Карс, ну карс, об'єктиви përdorur arme bërthamore sot nga Rusia, sepse kjo vazhdon të jetë një element më tepër i manipulimit politik. Po flasim këtu për kërcënime që kanë më tepër domethënie politike ose dëshirë për të vendosur perëndimin në një gjendje jo fort komode. Biles në qoftë se këtu përmendim faktin e cili ka ndodhur pa disa ditësh ku presidenti rus ka deklaruar se Rusia do të ndaloj strategjikë naступальні do të ndaloj pjesëmarrjen në atomnoi ozbrojtje. Startin e ri. Sigurisht, kjo do të thotë më tepër që në përmjet këto përpjekje ose në përmjet provokimet e një gare për armatimin të përkeqësojt në gjeshen edhe të minorit ekonomia e përëndimit në këtë menjë, a do të jetë mundur të bëjë kjo? Sigurisht është diçka që do në tregoj jetë, por unë mendoj se këto në kërcenimet më te për të karakterit propagandistike cili ka për qëllim набуття більшої ваги своїх аргументів për të gjetur argumente shtesë për dialogun e nesërmën të paqes. Më tepër është diçka për të gjetur më tepër arsye për të folur. Se mund të ketë një marrëveshje paqeje shpejt mes dy vendeve apo lufta do të vazhdojë gjatë. Kemi dhe Kinën tashmë që është ofruar si një ndërmjetës. Це складне і цікаве питання. Është një pyetje shumë e vështirë, por në të njëjtin kohë edhe shumë e ndërlikuar. Ju falenderoj për këtë. Në fillim nuk mendonte njëri që lufta mund të fillojë. І звичайно, хочу сказати, що сигурisht Україна зацікавлена в нералт të parë është shumë interesuar për një paqe. Ju e dini që me datën 15 nëntor prezidenti Zelenski ka prezentuar një formulë paqe në Ukrainë e cila përbëhet nga 10 pika. Kjo formulë presupozon përfundimin e luftës edhe vendosje e paqes jo vetëm në Ukrainë, por një paqe e cila do mundësoj për botën edhe në vazhdim. Një botë që edhe në vazhdim mund të jetojë në paqe, në paqe e cila do të bëjë përbas pikat e OKB-s. Me datën 23 shkurt në OKB është votuar një rezolut në mbështetje të Ukrainës, edhe pikërisht në bazë të kësaj rezolute ishte vendosur edhe formula Ukrainës së paqes. Kam dëshirë të shtoj që 121 vend kanë mbështetur këtë rezolutë, edhe ndër këto vende është edhe Shqipëria dhe jemi mirënjohës për këtë. Nga ana tjetër ekzistojnë përfaqësuesit lojtarët me ndikim ndërkombëtar të cilët po punojnë në një mënyrë aktive në drejtim të krimit të kushteve për të vendosur paqen. Këto për keni përmendur edhe Kinën, i cila po vazhdon të marrë një rol, por nga ana tjetër janë përpjekjet e Francës, e Turqisë, edhe Kombeve të Bashkuara.
Unë shpresoj që të gjitha këto përpjekje do të marrin sigurisht një ditë rezultate të duhura, por ne duhet të kuptojmë që sot nuk po flitet për të vendosur një qetësi agresore, por ne po flasim sot për mundësinë e vendosjes e një lloj paqe, edhe kuptojmë që nuk është diçka e lehtë. Nëse flasim në mënyrë subjektive, edhe nëse do të kemi parasysh këtu ndihmën nga partneret tanë kombëtar në kohën e nevojshme, unë mendoj që paqja mund të gjendet që në pranverë ose se fundi edhe në verë të këtij viti. Por, a mendoni se Putin po kërkon më shumë Shtetet e Bashkuara në tavolinë për të negociuar dhe diskutuar se sa qeverinë legjitime të Ukrainës? Duket se Shtetet e Bashkuara i fajson për gjithçka çfarë po ndodh dhe perëndimin në Ukrainë. Në që fëse po flasim në nivelin geopolitik, sigurisht egzistojnë mundësit të ndryshme shumë delikate, edhe këtu po flasim për lojtarë të ndryshme, për nga në tjetër edhe Ukrajina edhe partneret tanë perëndimor, por edhe Amerika sigurisht, po përpiqen të bashkojnë rreth një parimi që asnjë gjë mos bëhet edhe mos flitet për Ukrainën pa pjesëmarrjen e Ukrainës, sepse Ukraina është ajo që ka humbur shumë, Ukraina ka për çfarë të pyesi edhe çfarë të kërkoj palës tjetër këtu, sigurisht e kam fjalën për Federatën Ruse. Ish kryeministri britanik Boris Johnson e krahasoi Putin me Miloševićin, madje tha se ai do të ketë edhe të njëjtin fat. Si Miloševiçi, cili vdiq në burg duke u gjykuar për krime lufte, mund të jetë, mendon se do t'i vi koha edhe Putinit të japë llogari për atë çfarë ka bërë në Ukrainë? Kemi mjaft zona ku janë evidente krimet monstruoze ndaj civilve. Vazhdimi pytanie i është shumë e rëndësishme, por edhe shumë e vështirë, sepse sot vazhdojnë punët nga partneret tanë ndërkombëtar në Ukrainë, të cilat po faktojnë krimet të luftës të kryera, sepse të gjitha ne kemi parë çfarë ka ndodhur në Buqë, në Erpin, në Mazhin, në Izum, ai tmerri që ka ndodhur atje, tu po flasë për vrasjet e civileve, për torturat të kryera, për përvëllnimin i cili ishë ndodhur në sytë e fëmive, ose të gjitha këto krimet të ndodhura, jo vetëm në sytë e fëmive, po edhe në sytë e prindve, sigurisht leadershipi i palës ruse, por edhe persona që kanë urdhëruar këto lloj krime, duhet të ndjekin atë, të vendosin para përgjegjësisë, sepse të gjitha këto persona që kanë kryer këto akte, e kanë bërë duke vazhduar urdrat e leadershipit, dhe sigurisht duhet dënuar sistemi i cili ka legjitimuar veprimet të tjile. Pra ndaj sigurisht është diçka, është një gjyqë i cili është duke u përpunuar sot me gjithë Ukrajinës edhe partnereve të saj, duhet të vazhduar, sepse ju e dini që parlamenti i BE-s e ka njohur Rusinë si një shtet terroriste dhe të gjitha po punojnë në mënyrë shumë serioze që të gjitha këto krime të luftës të marrin sigurisht përgjegjësi ligjore. Kam dhe një pyetje të fundit për qytetarët rusë. Ne kemi parë her pas here dëshmi të qytetarëve që janë të shokuar nga ajo çfarë ndodh në Ukrainë. Kanë lidhje gjaku me ukrainasit, lidhje e rëndësishme. Nuk e di, ju ka ndodhur ndonjëherë që ndonjë qytetar rus, ndonjë rus t'ju shpreh keqardhjen për atë çfarë po ndodh atje, dhe perceptimi vetë qytetarëve rus si e shikoni për atë çfarë po ndodh në Ukrainë? Tak. Ви знаєте, це взагалі цей злочин, цей військовий злочин, він спричинив для народів Росії, України справжню трагедію, оскільки ка крійуар не трагедії пер пополен України седе ту Русіс. На початку війни, сепсе на філім ту луфтес, сподівання, що російський народ більш активно виступить, се пополе Русіс, do të ndaloj në një farë mënyre këtë loj lufte, për kjo nuk ka arritur të ndodhe, sepse
людина як така безсила перед силою пропаганди. Сепсе не куптаємо, чи njeriu është pafoqishëm para forcës së propagandës. Për shembull, ne në Ukrainë kemi shumë njerëz të cilët kanë të afërmit të tyre në Rusi. Ka familje që sot nuk flasin me njëra tjetrën, ka raste kur është një vajzë ka ndodhur në Ukrainë edhe mamaja e saj është në Rusi, edhe sot nuk flasin sepse vajza nuk arrin të shpjegojë mamës së vet se vërtet në Ukrainë po shkatrohen banesat, po vrasin njerëzit. Diles sot 15 sulme me drona kanë qenë në Ukrainë. Nën nga këto ishën mbi Kijevin, në Khmelnytsk, në rajonën e Khmelnytskit, një person e cili ishte në krye të detyrës, ka humbur jetën, janë shkatruar sot përsëri banesat. Në Kharkiv, 5.000 godina janë sot të shkatruara plotësisht. Kharkivi dhe shumë vende të tjera që janë në lindje të Ukrainës, janë nga ato vende ku e gjithë popullësia fliste rusisht. Pra nuk ishin njerëz që shikonin një armik në shtetin rus, po sigurisht sot situata është ndryshuar në mënyrë radikale. Lutje ambasador, faleminderit shumë që ishe me ne dhe shpresojmë që sa më shpejt arrihet paqja për të mirën e Ukrainës dhe gjithë botës. Jam dhe shumë dëkuar za zaproshenje. Ju faleminderit shumë për ftesën tuaj dhe kam shumë dëshirë të shpreh përsëri popullit shqiptar, qeverisë shqiptare për solidaritetin, për mbështetjen tuaj ndaj popullit të Ukrainës. Thank you very much.